Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Këto janë ushqimet të cilat nga dalsojnë në plakjen e trurit dhe të trupit, por ja si të përdorni ato në dobi të shëndetit. Industria farmaceutike ofron një sër solucionesh në duke magjike që pretendojnë se nga dalsojnë në plakjen. Megjithatë, kurat më të mirë kundër plakjes i ofron vetë natyra, një prej tyre është uji. Studime thonë se hidratimi përmirëson tretjen dhe lehtëson furnizimin e qelizave me ushqyesit e duhur. Sipas dermatologëve, uji është domosdoshëm për paraqitjen rinore të lëkurës dhe shëndetin e mirë të organizmit. Gjithashtu edhe probiotikët do ju vinë në ndihmë në këto raste. Probiotikët kanë një ndikim të fortë kundër plakjes dhe zbusin stresin oksidues. Ato janë domosdoshmërisht të mirë për mbajtjen e lëkurës të mbrojtur nga diedhi dhe i mbajnë edhe flokët të shëndetshëm. Kosi, turshit e përgatitura në shtëpi, buka integrale, ushqimet e fermentuara në përgjithësi janë të pasur me probiotik. Edhe vitamina D është shumë e rëndësishme në këtë rast. Kjo vitamin luan një rol të rëndësishëm në trupin e njeriut. Ajo nevojitet në parandalimin e sëmundjeve të zemrës, osteoporozën, dhimbjet muskulare, dhimbjet e kyçeve dhe problemet me kujtesën. Kjo vitamin parandalon gripin dhe të ftohorën. Ushqimet me vitaminën D janë vaji i mëlçisë së peshkut, vaji i peshkut, produktet e pasura të bulmetit, drithrat e të tjera. Diedhi është burimi më i mirë i kësaj vitamine, por edhe i suplementeve. Acidet yndyrore omega 3 gjithashtu janë të këshillueshme të konsumohen. Këto acide yndyrore mund t'i merrni më mirë falë vajit të peshkut, i cili është shumë i pasur me këto përbërës. Ato rekomandohen kundër sëmundjeve të zemrës, sklerozës, gjithashtu janë shumë të mira edhe për problemet që mund të asni në shikim. Acidet yndyrore zbusin inflamacionin dhe përmirësojnë aftësinë e trupit në përthithje, gjithashtu është i mirë në përthithjen e kalciumit. Acidet yndyrore mund t'i gjeni tek peshku, arrat, farat e linit, barishtet e të tjera. Suplementet gjithashtu me këtë përbërje janë shumë të dobishme, por duhet t'i merrni me këshillën e mjekut. Çaji i jeshil është një tjetër përbërës që do ju ndihmojë në përmirësimin e kujtesës. Njerëzit që pinë çaj i jeshil rregullisht janë më pak të rrezikuar nga sëmundjet e zemrës dhe vdekjet e parakoshme. Ekspertët rekomandojnë pirjen e 1-2 filxhan çaj i jeshil në ditë në dobi të shëndetit tuaj. Çokolata e zezë. Çokolata e zezë mirëmban paraqitjen rinore të lëkurës sepse është shumë e pasur me antioksidantë. Këto të fundit mbrojnë trurin, luftojnë rrugat dhe mbrojnë elasticitetin e lëkurës. Boronicat. Këto fruta pylli përmirësojnë aftësinë sinjalizuese të trupit, kujtesën dhe nivelet e glukozës. Konsumimi i rregullt i boronicave ulë rrezikun e sëmundjeve të zemrës tek femrat me të paktën 32%. Një nga problemet më të mëdha shëndetësore që përballet bota sot janë sëmundjet e trurit dhe të kujtesës. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetit, gjithmonë më shumë njerëz diagnostifikohen me sëmundje të ndryshme të sistemit nervor. Gjithashtu një tjetër shqetësim shëndetësor që merr gjithmonë më shumë jetë është zemra dhe të gjithë sëmundjet kardiovaskulare. Teksa numrat e këtyre problemeve priten të trefishohen brenda 50 viteve të ardhshme, mjekët rekomandojnë disa mënyra për ta mbajtur organizmin nën kontroll. Në studimet e fundit theksohet se shëndeti i trurit, matët e zemrës dhe funksionet të gjithë organizmit janë të lidhura me njëri tjetrin. Në këtë video do të shpjegojmë dy nga organet më të rëndësishme që ndikojnë të njëri tjetri. Cili është ndikimi i zemrës te truri? Fakti se sëmundjet fort ndikojnë në të gjitha organizmin është tashmë i njohur dhe shumë prezent, sidomos sëmundjet të cilat bllokojnë arteriet e zemrës, pasi vështirësojnë arritjen e gjakut në zonat të tjera të trupit, siç mund të jetë truri. Me sa duket, çdo gjë fillon nga arteriet. Sa më e vështirë të jetë ajo dhe sa më e vështirë të jetë funksioni i tyre, aq më shumë dëme në organizëm dhe në sistem nervor do të ketë. Bllokimet e arterieve çojnë në sëmundje ishemike, atak në zemër deri te demantina. Shumë studime flasin për këtë lidhje shumë domethënëse, që këto dy gjendje të trupit kanë nevojë për njëra tjetrën. Në këtë rrjedh, mjekët thonë se të njëjta shkaqe që zhvillojnë sëmundjet kardiovaskulare mund të shkaktojnë edhe plakjen e trurit. Këtu përmendim presionin e lartë të gjakut, kolesterolin e lartë dhe sëmundjet e diabetit. Persona që vuajnë nga Alzheimeri ose demantina
vjen re se ka një presion të gjakut më të ulët se normalja dhe arterie të dëmtuara. Mjekët thonë se qarkullimi mirë i gjakut ndihmon trurin të rigjenerohet dhe të mirëmbajë qelizat e mira të tij. Kështu kur ai nuk funksionon, shfaq probleme me plakën e trurit. Dementia ose Alzheimeri mund të zhvillohen edhe si pasojë e historive familjare, pra mund të jenë të trashëguara gjenetikisht. Gjithsesi, ka disa mënyra se si mund të ulin shkaqet e prekjes nga këto sëmundje. Ekspertët neurologjik thonë se rrisjet për parandalimin deri në 50% nëse keni një stil jetese të shëndetshme mund të jenë prezente. Kjo do të thotë aktivitet përjafshëm sportiv ose ecje në natyrë për të paktën 150 minuta. Një dietë e balancuar me fruta dhe perime, ku duhet të konsumoni të paktën 5 fruta dhe perime në ditë. Evitoni sa më shumë ushqime të dëmshme dhe të konservuara, alkoolin, duhanin, kriprat dhe sheqernat e tepërta, pasi mund të rëndojnë në punën e shëndetit tuaj dhe të shkaktojnë plakje më të madhe të trurit. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqët e tu. Të gjithë kemi një ide të përgjithshme se çfarë duhet të konsumojmë për të qëndruar në formë dhe të shëndetshëm, por disa ushqime të veçanta mund të ndikojnë në tru dhe trupi juaj mund të nxisë edhe probleme të tjera me memorien, duke çliruar stres dhe duke hequr lodhjen. Brokoli dhe perimet e tjera jeshile, të cilat janë në përmbajtje të vitaminës B, për të cilat studime kanë treguar se ndihmojnë në luftimin e humbjes së kujtesës. Në këtë video do ju japim listën me produktet të cilat duhet i blini në pazar për të përmirësuar punën e trurit tuaj. Salmoni. Salmoni ka në përmbajtje të tij acide yndyrore omega 3, të cilat janë mjaft të rëndësishme dhe produktive për trurin. Kërkimet kanë treguar se mungesa e omega 3 çon në lodhje, kujtesë të dobët dhe luhatje të humorit. Trupi mund të prodhojë këto substanca, prandaj është e rëndësishme që ti merrni ato nëpërmjet ushqimeve. Avokado. Avokado ofron më shumë shije të mrekullueshme. Konsumimi i këtij fruti nxit trurin. Kërkimet kanë treguar se avokado përmban acide yndyrore, i mbajnë qelizat nervore të trurit të shëndetshme. Arrat. Arrat kanë në përmbajtje të tyre vitaminën E. Një studim ka treguar se konsumimi i tyre ndihmon në ngadalësimin e plakjes. Arrat janë gjithashtu të pasur me omega 3. Spinaqi, brokoli dhe perime të tjera jeshile. Bimët me gjethet e erët jeshile janë të pasur me vlera ushqyese. Disa studime kanë treguar se spinaqi dhe brokoli ndihmojnë ngadalësimin e plakjes, si dhe janë të pasur me ekur, një mineral i rëndësishëm që ndihmon në qarkullimin e oksigjenit në trup. Frutat e pyllit, të pasur me antioksidant, kanë efekte që parandalojnë shumë sëmundje dhe kanë pak kalori, mbi të gjitha i bëjnë mirë edhe funksioneve të trurit. Vera e kuqe. Shërben për ta mbajtur zemrën të shëndetshme, përmban një përbërës që ndikon në jetë gjatësi. Fasule. Fasulja është një nga ushqimet ekonomike në sajt të pazarit që bëni. Është e pasur me karbohidrate dhe proteina. Ndihmon në stabilizimin e niveleve të glukozës dhe gjithashtu heqe dhe lodhjen. Çokolata e zezë. Studimet e fundit tregojnë se çokolata e zezë ka një ndikim të rëndësishëm në funksionet e trurit. Saktësisht, çokolata ndihmon në furnizimin e trurit me gjak, duke nxitur për të punuar më shpejt se zakonisht. Speci i kuq. Janë të pasur me një substancë e cila shërben për një çlirim natyral nga dhimbjet. Ndihmon trupin për të humbur në peshë. Kështu që kur gatuani, në vend të kripës ose piperit të zi, përdorni specin e kuq, e cila është një zgjidhje shumë e zgjuar për shëndetin e trurit tuaj. Sipas shkencëtarve, marifetet e vogla të rëndësishme për të forcuar kujtesën duhet i bëni her pas here. Nga gjumi deri te lundrimi në internet, gjitha këto truke të thjeshta do të ndikojnë për të përmirësuar punën e trurit. Sikur vetëm një orë gjumë në natë të humbisni, mund të dëmtojë memorien. Kjo ndodh pasi kur flem një pjesë e trurit që quhet hipokampus ruan kujtimet e ditës. Duke mos fjetur aq sa duhet, në këtë mënyrë pengohet ky proces dhe na bën të harrojmë më shumë. Duke përdorur të dyja duar si për shembull, të lani dhëmbët me dorën tjetër, ju ndihmon që qelizat e trurit të kontrollojnë me njëra tjetrën në mënyrë më të mirë. Truri plaket në mënyrë të natyrshme kur ne plakemi, por sipas studimeve, aktiviteti fizik për 40 minuta të paktën 3 herë në javë nga dalson këtë plakje të trurit, prandaj përpiquni të merreni me sporte dhe të keni një jetë aktive.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like. Ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.